Besimtarët musliman sot falin namazin e natës së Kadrit, natën të cilën ka nisur të zbresë Kurani famlar dhe është një nga natët më të rëndësishme të kalendarit islam. Sipas myftiut të Korçës Ledian Cikalleshi, është quajtur nata e Kadrit pasi besohet se në këtë natë përcaktohen dhe shkruhen fatet e të gjitha krijesave të Zotit të Madhërisëm për vitin që vjen. Sot jemi në ditën e 26 të këtij muaji, nata e të cilët përkon edhe me natën e Kadrit. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam na mëson se të kërkojmë natën e Kadrit në 10 ditën e fundit të muajit të madhushëm të Ramazanit edhe në ditët teke. Në këtë kontekst, të gjithë besimtarët musliman në mbar botën, por edhe në vendin tonë, edhe në Korçë, janë përpjekur që këto 10 ditën e fundit ta shfrytëzojnë. Ta shfrytëzojnë në dy kontekste. E para, sepse deri tani kanë qenë të mbyllura xhamiat për shkak të situatës së COVID-19-s. Por tashmë, duke filluar nga kjo e hënë, në të gjitha xhamiat e qarkut të Korçës ka filluar adhurimi në për të xhamia rregullisht me disa masa të cilat janë vendosur nga komuniteti musliman si masa prandaluese, të cilat do të vazhdojnë edhe për një parkohë. Dhe besimtarët në radhë të dytë janë mobilizuar sepse këto ditët e fundit të muajit të madhrushëm të Ramazanit janë ditë në cilët kërkohet më tepër shpërblim sepse janë ditë të begata dhe ndodhet dhe nata e Kadrit. Sipas mësimeve islame, kjo natë konsiderohet më e vlefshme se 1000 muaj dhe fal gjunaqet dhe mbulon të këqijat, pra është nata e faljes dhe mëshirës.